Dita e dëshmorëve të Ferizajt, këtë vit shënoi edhe 25 vjetorin e betejës së lavdishme të tri qlirimtarëve të Kosovës, epopejën e Jezercit. Në këtë ditë të veçantë, për të nderuar veprën dhe sakrificën e dëshmorëve, në homazhet tek varrezat e dëshmorëve të kësaj komune, morën pjesë familjarë të dëshmorëve, qytetarë të shumtë, veteranë, pjesëtarë të forcave të sigurisë, si dhe udhëheqës institucional dhe politik. Në emër të organizatës të veteranëve të UÇK-s, për veçantin e këtij përvjetori, foli Luan Jahiri. Sot jemi në 28 shtator, jemi 25 vite pas betejës së Jezercit, përkujtojmë dëshmorët e rënë në këtë ditë, nën dëshmorët e rënë, po përkujtojmë të gjithë dëshmorët. Sot do të them Ferizaj, feston ditën e dëshmorëve të komunës së 28 shtatorit. Në kuadër të vitit jubilar që kemi 150 vjetorit të themelimit të qytetit dhe 25 vjetorit, këtë vit kemi aktivitete pak më të ndryshme, më shumë aktivitete, kështu siç e shihni në rrugë do të jetë koncerti në orën 7, ku i ftojmë bak gjithë qytetarët të marrin pjesë. Po mbi të gjitha, sot jemi këtu për të përkujtuar gjithë dëshmorët e rënë, dëshmorët që ranë, që ne sot të gëzojmë lirin. Sot ne të festojmë të lirë, të jetojmë të lirë dhe të punojmë të lirë. Në shënimin e ditës së dëshmorëve u organizuan edhe një sër aktivitetesh kulturore, si dhe shpalosja e pllakës përkujtimore për dëshmorin e kombit Muhammed Kabashi.